SPAK-u ka mbledhur fakte, ka nxjerrë disa indicio këtë ditë, disa gjëra, kështu, disa arrestime në Kukës, duket Fier, në Shkodër kontrolle, po do vazhdoj prap. Unë e di me informacionet e mia të pranueshme, të kufizuara që do ketë pak spektakël në javët, në ditët vazhdim, se kanë mbledh dosje, Do rinqizime. prishin festën e fitores tua? Nuk e di këtë, po nga gjitha kampet besoj që do ketë ngjarje. Flitet për emra apo nga Mos në më kërko, nivel? mos më kërko më Jo, tepër jo. se ky është informacion Po, mirë, pra, konfidencial, në mos sensin siç ka ndodhur deri tani, di për di shembull që në Korçë, SPAK-u në SPAK-u do bëj shembull. A do një bëj X, shembull. Do bëj një X që të Ah, okay. mos guxojë njëri në zgjedhjet e tjera që të thotë që të shpërndaj para, të shpërndaj Tani po je interesa. më i gjitha. qartë. Dhe do bëj shembull dike, nuk e di se kë, por besoj që po, që Jo, ti e nesër di të se futet kë, po nuk e thua. Dhe që nesër pas nesër të futet frika nga pranga, që nesër nga frika kthehet në ligj, në edukat pune. Si mund të shkoj unë në zgjedhje duke me para në xhep? Nuk lejohet. Kjo është shkelje edhe ai qytetar që harxhon vet votën e vet me 100-200 euro, kjo është një turp i madh. Unë një vot kam. Atë vot nuk e jap për ty ose jap për këtë djalin apo dikë tjetër. Pra, kjo edukat qytetare nuk është, nuk ka edhe edukat qytetare. Pavarësisht se mafia dhe politika kanë ndikuar për ta prish këtë edukatën e votës. Institucioni i votës, e nderuar kolege, se ti e re, është prish nga i pari në 26 maj 1996. Pra maj si vjet, maj 96. Është prish atëherë kur Berisha hyri dhe sakatoi opozitën, kur vodhi kutitë e votimit, se deri atëherë nuk i ka prek Berisha Jo, zgjedhjet. mirë, dhe pastaj Edhe ndodhi, 92-shin, dhe pastaj ndodhi edhe ajo që ndodhi pastaj. Edhe 1994, Berisha ishte në pushtet. Ishte projekt kushtetuta. E humbi projekt kushtetutën. E humbi. E u soll dy ditë një herë derisa e pranoi, tha nuk preku vota, nuk vodhi vota. Kur e pa që vota është kundër tij, futi SHIK-un, policinë e shtetit për të vjedhur votën. Dhe pastaj e perfeksionoi Ilir Meta, Fatos Nano, Berisha i dytë, Rama i tretë, etj etj, dhe u kthy në art kjo e votës, kjo e prekjes votës. Se vota si rregull mund të ndodhi tek tuk ndonjë kështu. Ja, një votë, po jo të kthehet në edukat, si të marr vota, si të manipuloj votët. Jo, kjo është gjë e keqe për Shqipërinë, për demokracinë. Po këtë i pari e ka bërë Berisha. Ja, pyet këtë duash, kush është maj i vitit 1996. Unë kam qenë gazetar edhe me gazetën Koha Jon, që kemi shkruar, edhe me disa kolegë tjerë që i përmendim ose janë jashtë kësaj studio, që kemi zitë ullirit përballë shtetit, për të thënë të vërtetën. Kërciste Dajaku mbi gazetarët, djegje redaksisë, arrestime gazetarësh, hedhje në tritol shtëpisë. Kështu që edhe këtë që thonë, mundohen ti bëjnë dy epokat, maj 1996 dhe maj 2025 janë njëjta gjë, nuk e njëjta gjë. E ishte e dhunshme. Këtu mund të ketë e sofistikuar, djallëzore, edhe dënueshme, por atëherë kërciste druri, rraje, ku kishte llafe, vitet kapte për zhelish. Na kanë marrë kutijet me Aleksandr Franka që ishin atëherë në fushat, na kanë shqyer, na kanë coptuar. Dajak më dru, dru. Kështu që nuk janë dy kohë që mund të krahasohen, janë si nata me ditën. Po kryeministri Rama pas pak do të mbaj fjalimin e fitores. Te mbreti, Po te të mbreti se mbreti tek mbreti. Mbreti, po e the, mbreti te mbreti, kështu që ka fitore të madhe, më nderuar. Tani ça, edhe ju po t'jeni, edhe unë po t'jem me i fitore të madhe, edhe unë ndjem si gjysmë mbret, si mbret, megjithëse jam pa shumë eksperiencë. Ndjem se unë jam me do popull. Turma do mlidhet, do flasi, nuk di ç'do thoj, po besoj që do se tha edhe një herë, s'po gjej dot fjalët, që se pe statusin e Ramës sot, s'po gjej dot fjalët ç'a do them. Ai e ka menduar shumë mirë, po ai shpreh Po gjë se i tjetër. doli dhe ajo letra që u insinua si fillimi i fjalimit. Kështu që E dashur Tiranë, Shqipëri e shtrenjtë. Kështu që zgjedhjet kanë mbaruar, opozita është dërmuar, alarmi është vënë për demokracinë në Shqipëri, për opozitën e shkatruar, që është vetë shkatruar me saktë. Tani Vetë shkatruar. kjo heshtja nga Washingtoni mos ka lidhje që po ja bëjnë në thonjza si nder, me qënë se ka paguar gjithë ato para Partia Demokratike, apo s'ka lidhje? Me lobimin e kam Se fjalën. besoj, deklaratë do të ketë patjetër, pak nuk e dim në thelbin e deklaratës, do ketë, ato janë të kujdesshëm për herë se është shteti më i fuqishëm i botës. Do marrin informacion siç kanë marrë nga OSBE, Odiri, nga BE-ja, gjitha njerëzit e vet. Besoj do jetë me në thelb si BE-ja, që disa sugjerime, por që zgjedhjet do njihen. Nuk ka zgjedhjet mos nuk njihen. Pret të ndodhi gjë te protesta kur janë liderët e Europës këtu? Jo, Në 16 maj? Asgjë. Çfarë do ndodhi? Në se kështu tha. E para një herë ka qelluar që ka qelluar, ka qelluar, ka qelluar. Para dy vitesh ka qenë kur ka qenë që ndodhi incidenti me Berishën, ishin liderët e Europës, po, u po, protestua po, dhe precipitoi gjëja. Por atëherë, atëherë edhe për arsye sigurie, rrallë se janë gjithë liderët e Bashkimit Evropian, janë gjithë kryeministrat e presidentët. Edhe edhe ju po të jeni në pushtet, ke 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 detyrim ligjor edhe miqësor që i ke ftuar miq që të kesh siguri, domethënë perimetri i sigurisë është absolut. Ju keni pa njoftimin e policisë, as makina s'lejon, as gjithçka bllokohet. Kështu që edhe këta për hir të sigurisë, do gjehet një edhe pretekst tjetër që do vënë një korridor tjetër policor. Bllokuar që nga Rina si nga do futen. Nuk do t'i lënë me hy fare kurkund. Nuk e besoj fare. Për arsye sigurie natyrisht, por edhe indirekt që të mos Natyrisht ato gazetarë ka tuaj do filmojnë, do regjistrojnë si lajm do dalë, si nuk mund të arrish tash në skutët e e ta qosh ta ta, ta mbyllësh. Por fakt nuk ka për të ndodhur gjë. Plus sa që edhe të dërmuar, se po të ishte ta zëm aty aty bilanci rezultati, rezultati ishte për shembull 67 68 me 72. Aty do ishte aty do ishte do kishte plas pushka aty, nuk nuk të falte Saliu. Por është diferencë e madhe, është diferencë e madhe, është 83 mandate më nderuar, është shumë, është shumë. Është shumë bile ta thash edhe një herë. Unë prisja fitoren, po jo kaq thellë sepse gaboi ai që tham fillim. Tani do ma thuash pak, nuk e nuk është mirë kaq thellë, nuk e prisja kaq thellë. Kjo fitore kaq e thellë, çfarë do të thotë realisht për një vend si Shqipëria? Mandati i katërt i një qeverie, fitore kaq e thellë, pas shumë aferave, pas shumë Më fal, në gjithë analizat një veprimtari të gjerë të SPAK-ut, sidomos në radhët e të majtëve. Nga gjithë eksperienca, konfirmohet gjithmonë e më bindshëm. Nga gjithë eksperienca politike mm. europiane dhe botërore, po. si rregull nuk ndodh që të shtohen votat, po pra. Por këtu është një rast i veçantë që duhet parë nga analistët dhe politologët se si, por edhe një herë e përsëris për të dhjetën herë që faj natyrisht ka qeverisja sa të duash, ka Edi Rama të falenderoj Sali Berishën thua ti. Rama, Rama do të mbajë Berishën në pëllëmbë të dorës në pjatë të argjend. Po pra, sot në fjalimin e fitores ta nisi faleminderit Sali Berisha, se kështu Besoj, po të isha unë kështu do bëja. Faleminderit Sali, sepse po të ishte opozitë tjetër, po të ishte lider tjetër, po të ishte frymëzim tjetër, opozitë tjetër, edhe një herë ta them absolutisht atë që përsërita për 50 herë mund të ishin jek e jek gjërat. Mm. Jek e jek do thotë aty aty, plus minus. Por prapë se prapë, për demokracinë ishte një sukses i madh, pse se kishte një opozitë solide. Tash opozita del sa të marrë veten do fillojnë probleme pavarësisht tham nuk do kenë shumë kurajo, po do sa do kudo do fillojë të lëvizi pak. Më mirë se janë pak të shokuar, pak në hallin. Do lëvizi pastaj sepse aty ka një statut në PD. Ka humbur zgjedhjet. Apo ja, do ta zbatoj thua nenin Basha të famshëm? Se di, këtë nuk e di. Do ta zbatoj. Ai e ka thënë që nuk e nuk do largohet, kot është kjo pyetje. Po normalisht me edukat politike, me një normalitet europian, njeriu që humb zgjedhjet, e ke pa në Europë jep dorëheqjen, ikën. Ikën vjet tjetri, ka tjerë sa duash. Ishte në Gjermani që dha, ë, iku po, po. Merkel erdhi tjetri, erdhi fitoi ky ky kryeministri kancelari që kishin polemikat. Merci, erdhi Merci, iku Mori tak po. fitoi zgjedhjet, po ikën tjetri, ikën, dorëzon, ikën, ikën. Është të pyeta, mbeti jashtë parlamentit Ilir Meta. Ilir Meta për mua bëri gabim. Për mua. Nuk duhej të refuzonte listën e mbyllur. Ai besoj ka menduar me atë nga Po pse të hynte pa meritë tek e fundit? Nga qelia atje e mbyllur, ja, ja, më fal. Për mua do të ishte sepse ishte koalicion. Se Meta para 3 vitesh a 4 vitesh i dha siglën e partisë 3 vite kur i dha Saliu, po, që, që e sollin e sollin loj. Po. Kështu që një nder po e quajmë nder politik. Po mirë, ai vetë e refuzoi. Po vetë e refuzoi, po bëri gabim pra. Unë po them mm, bëri gabim. Po. Bëri gabim. Dhe tani kjo tregon edhe një gjë tjetër se me pak kaq vota, domethënë strukturat e partisë nuk janë ekzistente, janë janë janë, janë të mbaruara. Kjo ishte shuarja e plotë e Partisë së Lirisë? Nuk e them në detaje, në kështu në të prerë, sepse aty ka në fund fundit disa deputetë që ta mbrojnë, se mos gabom është Po mirë, u futën listë të mbyllur nga po mirë, në Partinë Demokratike në, në, në parlament do jenë në emër të Partisë së Lirisë. Po patjetër, po edhe Tedi Blushi, po, mos gabom, kanë në Elbasan në Gjinaston, është në Fier duket numri 2, janë janë 5-6 deputetë pak a shumë. Por Iliri jo, për mua 3 ose 4 janë. Për mua Iliri gaboi, kaq.